Po dhe mi rikthyer sërish në studin e emisionit të mëngjesit, ashtu si që paralajmërova prap në emision, në fillim të emisionit, se do të kemi të ftuar në studio ku do të flasim për ndeshjen e sonme pra mes Shqipërisë dhe Serbisë, ku do të luhet pra në Elbasan Arena. Atëherë me mua në studio janë dy gazetarët sportiv, pra nga redaksia e Lajmin, të përditshmës informative e Lajmit, zoti Reshat Ibrahimi, si dhe kolegu im, zoti Sami Ademi, përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Mirëmëngjes dhe mirë se ju gjetëm. Mirëmëngjes deri ke gjithë ata të cilët janë zgjuar dhe tash janë me ne. Unë besoj se shumë brëm nuk kanë fjetë duke pritur ditën e sotme. Sigurisht, po dhe besoj që emocionet veç më janë rritur akoma më shumë. Zoti Ademi, pritet një ndeshje të jetë një ndeshje shumë e madhe mes Shqipërisë dhe Serbisë. Kuptohet një ndeshje mjaft e rëndësishme, po ndryshe thënë edhe si derbi balkanik. Si e vlerësoni, si e pritet që kjo ndeshje të jetë? Po, Amir, shif, është folë, është përfolë shumë këtë ditë lidhur me takimin e sëmtëm, takimin historik i cili do të zhvillohet në Elbasan Arenë me fillim orën 20:45 minuta mes do të them shto kundërshtarëve të përbetuar. Edhe historikisht, edhe tradicionalisht, edhe në gjitha aspekte ku ta merresh. Kështu që besoj se sonte pra, po them nuk kisha pas dëshirë të ndodhë kjo, po sikur kam një intuitë se do të ketë më shumë se loj ku luajnë Serbia dhe Shqipëria. Është e pa evitueshme e konstatimi se do të ketë më shumë se rivalitet, do të ketë më shumë se loj, do të ketë, do të them shto, ndoshta edhe skena të ndryshme, por me gjithate, i gjithë këtë takim zhvillohet në survejimin e, do të them shto, FIFA-s dhe UEFA-s, dhe në historikun e UEFA-s është i shpallur takimi i sotëm si ndeshja më e rrezikshme e të gjitha kohërave. Do më thonë një ndeshje super e rreziku të lartë. Unë prapë besoj se futbolistët tanë, pra, futbolistët shqiptarë, më tepër do t'jenë të përqendruar në lojë, më tepër do t'jenë të përqendruar drejt fitores, dhe do s'do imponohet fitoria historike. Shqipëria ka rast historik, nëse ky rast anashkalohet, unë nuk e di se kur më Shqipërinë do ta shohim me garat përfundimtare në një kampionat evropian apo kampionat botror, aq më tepër se në kampionatin nashëm botror Shqipëria është në grup, është me Spanjën, është me Italinë, është me Izraelin, është me Maqedoninë. Kështu që unë besoj se dita D është pikërisht sot. Dhe nëse Shqipëria sonte arrin të mund Serbinë, unë besoj se do të ky sukses do të barazoj me suksesin historik të Shaban Tërstenës, i cili është sportisti më i madh shqiptar i të gjitha kohërave. Ne i gëzohemi suksesit të atij, kampion olimpik. Edhe sot që sonte, po. Sami Shabani sot është në Elbasan. Normalisht unë ka shkuar me lek ndeshjen. Unë bile po të pyesja, po të pyetesh unë goditjen fillestare në takimin Shqipëri-Serbi ka qendashta ekzekuton Shaban Tërstenë. Kampion olimpik me 19, së shtashtin mundja. Ka shumë të thuhet, vetëm fakti se 9 kamerat të CNN-it do t'inqizojnë një film, i cili nuk ka me futbolin. Do t'inqizojnë publikon, do t'inqizojnë deklarata, sjeljet, gjitha të, do t'otë me temën lufta balkanike, është cilësuar temat të cilin e përgadit një dokumentar televizionin me renome botërore CNN. Kështu që besoj se kjo ndeshje prap do të kalon si është më mirë, është dëshira ime, është dëshira gjithë shqiptarëve, të dëshmojmë traditë, kulturë, të dëshmojmë nivel dhe t'i tregojmë botës se ne shqiptarët me asgjë nuk kontribuojmë në destabilizimin e sportit. Po, dhe sigurisht të shpresojmë që edhe kjo ndeshje e sonme të përfundoj, të luajnë gjithsej 90 minuta, të mos të ndodhë sikur janë marrë të gjitha masat. Për shkak nga shteti shqiptar, nga policia e shtetit, nga Federata Shqiptare e Futbollit. Për shembull, pi dje kur ka arrit ekspedita e futbollistëve serb, domethënë nga aeroporti i Rinasit deri te hoteli ku janë vendosur, ata kanë qenë në përcjellje në masa të rrepta të policisë dhe ndonse
këmtarja serbe për mundohet të eskivoj situata të ndryshme të palakmushme dhe t'ja hedhë një shfarë mënyre fajnë, si shta në samimi pak më herë, se janë këto paraloja para se të njësë ndeshë. Servat janë mjeshta për një skenimin e gjërave dhe për t'i fryrë situatat. Mendoj se gjithë shka do tjetë në regull, është një rast, si shta në samimi pak më herë, është rast jetik për komtare shqiptare të futbolu që të shkoj vitin e ashëm në samitin Europian të futbolit, një ëndër shekullore të thoja e shqiptarëve. Ky emision zgjodhur me ne i shkon edhe për shtati kësaj dite, jo që nuk i shkon për shtati ditëve të tjera. Unë të gjithë atyre që janë zgjuar sot herët, që kanë marrë rrugën për në Elbasan, i uroj një ditë festive, edhe futbolistëve gjithashtu të kenë një këmbë të mbarë sonte. Jam optimist se Shqipëria do të kualifikohet që sonte në Euro 2016. Kam një parandjenjë se Zoti e ka shkruar që Shqipëria të gjendet në Europianin e ashëm në vitin 2016 në Francë. Vetëm kisha ndërri dhe këtu, a mirë se sa ka zgjuar interesin kjo ndeshje historike për ne, pak më shumë se interesante për botën, në tribunën e medjave të shtypit në Elbasan Arena do t'jenë të gjitha mediat më prestigjioze botërore, si që janë për shembull CNN, BBC, Sky, Daily Mail, New Times, pastaj Gazeta della Sport, L'Equipe, Marca e Spanjës, dhe mos t'i përmendni gazetat tjera botërore dhe evropiane, të cilat janë kuptohet më pak do të them kështu atraktive se këto. Kështu që kjo është prapo them ndeshja më e rrezikshme në historinë e futbollit evropian, ndoshta edhe botëror. Po, pasi që përmendët veçmë gjithë interesimi i medjave botërore, cilët do të jenë prezente në këtë ndeshje, e dim që ndeshjen e kaluar kur Shqipëria me Portugalin u bë mos akreditimi gazetarëve shqiptar nga Maqedonia, po ashtu edhe në këtë ndeshje e njëjta ndodh. Ku qëndron problemi? Çfarë, cilat janë ato reagimet apo përgjigjet e Federatës Shqiptare të Futbollit? Po, Amir, unë në këtë pyetje kam qenë më eksponuar këto ditë nëpër media. Unë e kam marrë shumë afër shpirtit, mos akreditimin e gazetarëve sportiv të servisit publik të Maqedonisë në dy anësitë. Nëse dikush ka qëndosh të akreditohet, atëherë vërtet jo ne të parët, po ka qëndosh të jemi të gjithë sonte prezente në tribunën e medjave në Elbasan Arena. Nuk e di unë pse do të them kështu, i parashtroj pyetjen nga këtu presidentit të Federatës Shqiptare të Futbollit Armando Dukës dhe zëdhënëses së saj Jona Dervishit, e cila më shumë merret me lukë se me punët të cilat i përkasin asaj. Ti bën dhe ka një busjeshje ironike të ngjashme si të Mona Lizës. Ajo thot thjesht ju nuk keni qenë në ndeshjen me Armeninë. Pse s'keni qenë? Nuk do ta akreditoheni edhe tash. Unë kam qenë ndoshta pak i vrasht, do të jem edhe më i vrasht, kërkoj të drejtën time, nga se ata na kanë privuar nga liria e të shprehur, liria e informimit, nga lirit elementare të gazetarisë demokratike. Kështu që, kur ta bën dikush tjetër, dhe më pak, ama i joti kur ta bën një gjithë të tilë, vërtet, unë e di se ka pas shumë kërkesa, ka pas vërtet kërkesa më rëmense, vetëm 12.000 veta në Elbasan Arena, 7 milion shqiptarë është një pikuj në ocean, por kjo fletë se shqiptarët nuk kanë sens ndaj industrisë më të zhvilluar në botë, sportit, futbolit, ku është hendbolli, ku është basketbolli, ku janë sportet tjera në Shqipëri, nëse dhe futbolit dështën, ne mbetemi fshatin më i madh sportiv në botë mbetemi. Pa, sigurisht për momentin janë normalisht që futbolit merë të themi ato për masat evropiane pa dhe botërore. Ka shkuar futbolit shumë lartë, ka shkuar. Duhet të ndërlidhëm po. Kjo është hera e dytë për shembull që gazetarët sportiv nga Maqedonia nuk akreditohen ose nuk marrin leje për të ndjekur live ndeshjen nga stadiumi Elbasan Arena. Nuk po e përjashtoj veten, federata në këtë rast nuk është që nuk na ka
për thill neve. Por ata kanë anashkaluar një numër të madh të lexuesve dhe shikuesve tuaj, të programit tuaj, por edhe të mediave tjera që kanë shprehur interesim të madh të jenë në mediatike. Bukur është shprehur në përqindje kështu. Ata nuk kanë treguar respekt thjesht ndaj shqiptarëve të Maqedonisë. Unë kam qenë me Portugalinë, nuk isha i akredituar, por u futa me bilet kështu si shikues. E shihja atmosferën atje, thjesht ata nuk gëzojnë, nuk shprehin interesim ose nuk na respektojnë neve të shqiptarët maqedonisë në përgjithësi, jo si gazetar, por edhe si kështu si si popullat. Është thjesht një diskriminim, komenti i Saminut ka bërë buj në mediat atje shqiptare dhe komenti i tij ka shkuar edhe deri te veshi i Armando Dukës, i cili pastaj ka thënë stop për gazetarët sportiv nga Maqedonia, nuk ka akreditimin. Po, edhe ne tentuam që të kemi edhe në linjë telefonike, edhe në mëngjesin e sotëm që të ndonjë nga Federata Shqiptare, zyrtare, po, ndonjë zyrtar, mirë po, fatkeqësisht nuk morëm përgjigje. Mirë po, kjo s'do të thonë se ne për shembull gazetarët sportiv nuk do ta ndjekim ndeshjen, nuk do të sillni atje. Un mos si gazetar, atëherë do të shkoj si shikues për ta ndjekur se askush as Federata Shqiptare, ata nuk janë njerëz që do të jetojnë aty me Federatën Shqiptare, do gjeni koha ose momenti që ata do të shkarkohen nga ai vend. Kombëtarja është e shqiptarëve, kombëtarja është e secilit shqiptar dhe të lidhën pak të ndeshja, se si do të përfundoj ajo. Janë dy motive që mund të vendosin ndeshën dhe ai motivi i fitores që është në anën e kombëtarës shqiptare, është në favorin ton. Serbët kanë vetëm një motiv, atë motivin se do të fitojnë për i lezet deklaratat e tyre në përshtyp, se do të fitojnë për, do të jetë një fitore për kombin e tyre dhe hiq më shumë, ndërsa në anën tjetër, fitoria e shqiptarëve, për të, do të thonë motivi i kombëtarëve shqiptarë për të fituar është më i madh, sepse ata do të realizojnë një ëndër të madhe, do të thonë kanë një motiv për shkuar në Francë dhe ky motiv mendoj se do të jetë përcaktues për ta vendosur fatin e kësaj ndeshje. Edhe një herë po them, shpresoj të jetë korrekt e qetë, të përfundojë ndeshja dhe të mos njollosët kombëtarja, mos marrë ndonjë njoll të zezë se ja për shembull shqiptarët po krijojnë probleme, po krijojnë telashe, me këto nuk luhet, e tjera, e tjera. Po, une vetëm isha ndërlidhë këtu, Amir, për kita zime pa drejsin, ta përfundojmë atë, ajo më është e kaluar, vetëm le të fiton kombëtarja, nuk ka lidhje, dashuria dhe respektin dhe i kombëtarës, ku që zi është shumë, me qindra herë është më i madhë, se sa apo karshi pa drejsis të cilin ne ka bërë Federata Shqiptare e Futbolit, por si do qoftë, le të fiton Shqipëria, por ne do t'ja bëjmë let, do të gëzohemi edhe këtu, do të gëzohemi. Gëzimi është i njëjtë, si në Elbasan, si në Prishtinë, si në Shkup, është i njëjtë. Vetëm deshta të them kështu. Unë them, me futbollin jam 40 vjet të pastër. E njoh mentalitetin sërb ndoshta shumë më mirë se çdo kush. Nuk do të them që i kam parapar gjanat. Ndeshja në Beograd, duke e ditë mentalitetin e sidomos fansave dhe shikuzet të cilët të borë në për stadiumet futbolistike anë e kënë sërbis. Isha aj që thashtë se do të ketë shumë më tepër se loj dhe nuk është që di nëse vije deri të ndërprerja. Për sonë të them se loja Shqipëri, Sërbi në Elbasan Arena është thik e mprek me dy tehe. Shumë janë të rëzishme kombëtarët të cilat luen kur nuk kanë imperativ rezultatin. Serbia na e dim shumë mirë, ka futbolistë të cilat luajnë nëpër ligat më të fuqishme evropiane, si Nik Kolarov, pastaj futbolistë të cilët luajnë në Chelsea, luajnë nëpër në Gjermani, në Itali. Po në gjithë kampionatet. Kështu që do të jetë shumë vështirë. Bile, unë nuk e kam verifikuar shoh një gjë të tillë, por u dëgjuan disa fashëtime se danezët nuk pyesin për çmim sa kërkojnë serbët vetëm t'i prishin punë Shqipërisë. Ata mezi presin dhe unë jam se i bindur se ata do të digjen sonte në Elbasan Arena, bile spaku ta marrin një pikë, nëse nuk ka ndoj kurdisje diçka,
nuk do të rrinë ato gjëra. Edhe pse Serbia vetëm është me një pikë në grup, e dim që edhe nuk ka shanse, Shqipëria je normalisht po nuk ka shanse. Mirë, po këto lufta do të vazhdojnë mes Danimarkës dhe Shqipërisë. Po edhe Danimarka do të përballet me Portugalinë, po ashtu edhe në të njëjtën kohë. Në të njëjtën kohë portugalët janë shprehur që do të shkojnë në fitore, mirë po, si që tha, gjithçka është e mundur, është... Portugezët... Portugezët që janë edhe favorit të ndeshës, ata nuk do të kalkulojnë, zbesoj se do të kalkulojnë, por shumë ata dëshirojnë që të kualifikohen. Lufta, do më thënë, është për vendin e dytë, midis Shqipërisë dhe Danimarkës. Në rast fitore e rëshët, zgjedhën gjitha dilemat. Në rast barazimi, atër Shqipëria do të ketë 12 pikë. Do të barazohet me Danimarkën, Shqipëria ka edhe një ndeshje me Armeninë. Shqipëria ka avantazhe të shumta. Po tek e fundit, edhe nëse nuk, për shembull, nuk kualifikohet direkt në Euro 2016, është edhe momenti që i balotazhit, që si vendi i tretë, atëherë e kemi. Balotazhi. Po. Ama në balotazh nuk ka ekipet. Po nuk është një hala, nuk ka atë. Nuk besoj se do të shkojë deri te balotazhi. Shpresojmë se. Po. Mos me Serbinë, atëherë është Armenia një mundësi tjetër e artë për Shqipërinë dhe atëherë nuk besoj se për shembull do të ketë ndonjë surprizë në atë ndeshje. Ku e përmendi Samia se lojtarët serb janë individ të dalluar, kanë cilësi, por them se me që kjo ndeshje nuk ju kryjnë shumë punë, mendoj se ato do t'i ruajnë këmbët e tyre më shumë në klubet e tyre ku luajnë, sa të janë profesionistë të mëdhenj, luajnë në për Chelsea, në për klubet mëdha të Evropës, dhe them se më shumë do t'i ruajnë këmbët në klubet e tyre, sepse atje kanë interesin më të madh, sepse kjo ndeshje nuk për ato është edhe pse ata në media po shprehen se do të luajnë për kombin e tyre, do të jetë një fitore shumë e madhe. Amir, vetëm shkurt një apel deri të gjithë ata të cilët sonte do të jenë në Elbasan Arena. Përgjithësia është jashtëzakonisht e madhe deri ke secili shqiptar që do të jetë sonte në tribunat e stadiumit Elbasan Arena. Nga se këto jepet provim kombëtar jepet. Në thotë, sonte në pyetje është imazhi i Shqipërisë, imazhi i gjithë shqiptarëve. Po. Them se jemi diku rreth 10 milion nuk jemi, ama 7 diku me siguri. Po. Kështu që jam i bindur sonte rreshat 7 milion zemra do të rrahin si një. Të gjithë syedhësh jemi me Elbasan Arenën. Vash Zoti të ndodh. Mos thën mrekullia, nuk është mrekulli ta mundi shërbim, nga se Shqipëria mos një reprezentacion i pjekur, një reprezentacion i cili ka mund Portugalin, ka mund Francën, ka luajt baraz me Francën, me ish kampionat. Është kontar me Portugalin. Ka qenë edhe pjesëmarrës në kampionate të ndryshme edhe evropiane dhe botërore. Vetëm imperativi të fitores i frikohen. Vetëm asaj. Shpresojm që do fiton. Duhet ndërrim edhe pak për shkak se kam kontaktuar me disa futbollistë të kombëtarës dhe më vjen mirë se ata nuk e ndjejnë presionin. Nuk kanë presion. Ata lirshëm me presin ndeshën. Shqyqyshi nuk kanë presion, për shembull. Ja, Rashad, vështirë në kurën e tyre tjesh, të adi shpirtin e vërtet. Ata ndoshta deklarojnë se hinë pa presion, por do s'do momenti psikologik është shumë i rëndë në ndeshjen e sotme. Është vërtet. Kur është të jesh apo të mos jesh. Po edhe nëse është, nëse shkohet në fitore, atër sigurohet gjithë shka. Normalisht. Merë biletën për Francë të me 16. Por po them, kanë edhe mundësi të tjera, për shembull kemi edhe Armeninë, por atë edhe po them edhe se presioni nuk është edhe aq i madh, e kanë. Po dhe lojtarët tonë kanë përvojë, luajnë nëpër skuadra evropiane, si, për shembull, duke u nisur nga Portieri Berisha te në Lazio, Hisaj po shkëlqente Napoli, Thana në Nant, në repartin e sulmit gëzojnë sulmuesi Bale që përshënon gola në çdo javë në kampionatin e Rijekës, si Kaleshi, Lenjani, etj. Do të thonë janë lojtarë të provuar, po, që kanë provojë dhe normalisht. Vërtet është një ndeshje shumë interesante. Edhe një fakt, gëzon shumë është me rëndësi që sonte drejtësinë do ta ndan arbitri italian Nicola Rizzoli, një rinder arbitrat më të mirë në botë, dhe besoj se ai nuk do të bije prej e provokimeve të ndryshme. I një. Të cilat sigurisht, më veç kanë qenë prezente, sidomos gjatë ditës së djeshme, dhe sot besoj që deri në fillimin e takimit do të ketë edhe shumë çka nga ana e sërbëve, nga se jam i bindur se
kujna e tyre vazhdimisht prodhon diçka. Dhe ta shohim sa do t'ja dalin. Nuk besoj se do të shkojnë të provokimet e Insoli. Kontrolli është i madh, survimi do të jetë jashtëzakonisht i madh. Unë besoj se gjithë ata që janë të angazhuar sonte rreth sigurisë së takimit, atë që e përmendë Rashati në fillim, do të diku mbi 3000 forca të sigurisë dhe besoj se edhe rendi edhe disiplina do të jep sot provimin në Elbasan Arena. Po. Me gjithë kemi edhe shumë kohë dhe të doja dhe fjalët disa komente pra për mbyllëset për ndeshjen e sotme ku të gjithë shpresojmë. Do parashikimin. Sigurisht, se jo. Parashikimi. Se vështirë mirë po. Është shumë vështirë parashikohet kjo ndeshje. Unë them, do të përfundoj 1-0 ose 2-1 për Shqipërinë. Shpresoj. Me dëshirë Rëshat, me dëshirë që të ndodhë mrekullia dhe të ndodhë ajo për të cilën ëndrojmë, të ndodhë ëndra më e bukur sportive në historinë e futbolit shqiptar. Pra po them, rezultatin nuk e kisha do të kështu parashikuar nga se e dini dhe ti vetë gazetari, parashikimi i rezultateve është do të gjëja më e pafalëndërueshme kështu, nga se po prap po them, normalisht çdo fjalë është e tepërt. Kur jam në pikë, dëshirat janë një, mundësit janë tjetër. Kisha pas dëshirë që sonte Shqipëria ta tek alën veten, ta lënë një imazh para botës, para Evropës, si një kombëtare e cila është avancuar shumë në aspektin e futbollit. Ata që do të jenë në stadiumin Elbasan Arena, ta dëshmojnë në një nivel të lartë të edukatës, të kulturës, të animit korrekt dhe kuptohet ta përkrajnë nga zemra kontarën kuqezi. Forca kuqezi, ne jemi gjithë sonte si e veshme Elbasan Arena dhe besoj nëse fiton Shqipëria, atër festa dasma do tjetë ndër dasmat më të bukura shqiptare që kanë ndodhë ndëherë. Po, atëherë do duhet ndeshja me Armeninë, po vetëm do të sigurohet. Edhe për fund, them se Shqipëria në dy ndeshjet e fundit nuk ka shënuar gola, domethënë as me Portugalinë, as me Danimarkën. Edhe ndoshta golat janë ruajtur për sonte. Atë mund të Azherimi do të prishë sa të parë koha. Po, edhe me ndeshjet e fundit të Shqipërisë në listën e FIFA-s është ka hipur mjaft lart, ku pozicionohet 22-23 në rendiqen e FIFA-s. Pa ka pas rënë një. Po. Edhe një vetëm një aperto deri te gjithë shikuesit. Kisha pas dëshirë të flak, kisha qenë sot në Elbasan Arena. Faleminderit shumë Federatës Shqiptare të Futbollit që vërtet nai rënoi ëndrrën më të bukur sportive në të shërbim në nder kjo. Ne tashmë s'them ne, por e kemi pas atë privilegj ne të servisit publik redaksie sportit, kemi në evenimentet më të mëdha sportive botërore, do të thonë mega ngjarje sportive botërore, të komentojmë finalet e kampionateve botërore, finalet e Champions, finalet e Liga Evropës. Ama kjo nuk krahasohet me këte sante, por prapo them, dëshira dhe respekti dhe dashuria ndaj kontarës kuqezi janë shumë më të fuqishme ka shqip padrisis të cilin na i bëri Federata Shqiptare e Futbollit. Këta njerëz, Federata e Futbollit nuk është prone tyre, do të shkojnë një ditë, nuk e di si do të na shikojnë në sy, kur ndoherë do të takohet. Do të takohet shumë shpejt. Sigurisht. Në ashtë në ndeshët për normalisht ndeshët për njëzirë dhe... Të shpresojmë që mos të ketë, mos të përsëritet e njëta. Vetëm atë që deshta, ta them, vetëm shkurt, prapo them, sërbët janë mjeshtër për të shërbyer me metoda makiaveliste, do të me dredhi dhe leti së qelin sytë, leti së qelin futbolistë shqiptarë dhe shtabi profesionistë, mos të vinë prej e provokime të tyre, nga se një dalje nga kontroli shumë pak dhe bjenuji gjitha të që e kemi ndërtuar, që e kemi krijuar me vite e vite. Po, unë ju falenderoj pra që ishit pjesë e emisionit mëngjesit dhe kuptohet të shpresojmë në fitore dhe të sigurohet që sonte themi bileta për Francë për Euro 2016.